Ndërkush shkon në vertikal thesari që thoni ju, që ka përmbajtje. Unë nuk mendoj, po unë mendoj që preket dhe ekzekutivi, a janë ata që kanë qenë, kanë ikë, a mund të kemi edhe në një ikë tani, nuk dhe themi dot, po preket dhe ekzekutivi. Do të thotë, nuk mendoj se kanë ngel nivel pa u prek. Në hierarkinë e shtetit ton, nuk mund të them për zyrtarët e lartë. Janë përdorues të këtij telefoni apo kanë rënë në përgjime përmes këtij telefoni për telefonatat papërshtatshme? Me përfaqësues të grupeve. Përdorues të telefonit bëj flasin. Tani se përmbajtjen e bisedave do duhet që ti kemi parë në ato 160.000 faqe, unë nuk i kam pa. E kuptoj. Që të kuptojmë. Di se ka i kanë marrë, di se kush va ka dhënë, madje kanë pas rast bisedoj edhe teknikisht gjyqtarë se si kanë proceduar në Belgjik, apo në Gjermani ka pasur një rast bushëm sepse u arrestua dhe avokati. Që po fliste, avokati fliste me një antar, pra me një grup të organizuar kriminal që ato e kishin dhënë thjesht për të folur. Me ta mund të flisë vetëm atë telefon dhe pastaj doli i pafajshëm më vonë. Sigurisht çështja është në zhvillim e sipër. Edhe në gjykatën e drejtësisë tashmë kemi një zgjidhje përfundimtare. Do duhet që gjithë Europa, paktën brenda Bashkimit Evropian, të mbajë një qendrim. Gjithsesi nuk mund të zhbohet 100% vlera këtyre materialeve. Kuptoj. Minimumi ato do të shërbejnë si bazë për kërkimin e provave të tjera dhe sigurisht është në detyrën e organit të akuzës që të hetojë siç duhet. Me qëllim që edhe ai që gjykohet, por edhe ne që e shohim, të kuptojmë që po, me të vërtetë, ky personi ka gjasa ta ketë bërë dhe drejtësia ka dhënë drejtësi. Kam dëgjuar nëpër studio të ndryshme që mund të jetë një moment i një palermoje njerëz që do të heqin dolajnë sapë me njëri tjetrin apo njerëz që nga frika mund të ketë dhe vrasje pa kontrolluar etj. Mendoni që do të ketë një fushat të tillë tani që dihet kush ka. Shikoj, unë shpresoj që të mos ketë, sepse jo, bazuar në faktet që janë. Do të thënë unë kushdo qoftë, çfarëdo që ka bërë për mua jeta është e shëhet për këtë, edhe për këtë. Edhe për këtë, edhe nëse do të ishin 100% fajtor për ato për cilat flet. Duhet të operoj ligji. Po, duhet të operoj ligji dhe jeta duhet të mbrohet me çdo kush kujdo. Kjo është në një shtet normal. Sigurisht këtë lloj ngjarjes gjithmonë prodhojnë këtë lloj veprimesh. Shpresoj të jetë sa më minimale, sepse këto ngjarje sado që mund të goditet njëri apo tjetri, mund të marrë edhe njerëz pafajshëm, jetën e njerëzve të pafajshëm dhe nuk i shërben realisht as atyre vet. Do të thonë ata janë mjaftueshëm në situatë vështirë, sa nuk do duhet t'i shtonin vetes dhe të tjera. Megjithatë të shpresoj, por nuk përjashtohet mundësia pak, sepse ndoshta nuk mund të dua ta them, por edhe publikimi i dosjes së fundit duket gati si i qëllimt nga ana, sepse nuk mund të dilte ajo dosje në atë formë masive dhe doli po atë ditë, pra më një herë për një ditë dole. Ndoshta për të mbrojtur se presioni politikës mund të jetë kaq i madh saqë bëhet një rrjedhje një dosje të tillë që ti mbylligojnë politikën. Mendoj që nuk është mënyra me të cilën gjyqësori duhet të operojë. Domethënë gjyqësori duhet të llogarisë gjithë. Tjetër, ndoshta presionet janë kaq të mëdha saqë vetëm ana publike. Më besoni që asgjë nuk të ndodhte nëse nuk do të ishte për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk dua të bëj atë që njerëzit servilizimin mediatik, por më besoni shteti jon nuk do funksiononte as 20% të kësaj që funksionon sot. Nëse nuk do kishte kërkesën në sistemin e tyre. Dhe për te politikës që shpesh herë i quan jo këtë jo andej, nuk ka asnjë lloj interesi Shtetit Bashkuar të Amerikës se a qeverisë A, a qeverisë B. Interesi vetëm është që të kenë një vend partner i cili mos jetë problem, por të jetë një mundësi pse jo një ndihmë edhe për ata në momente të caktuara. Kështu që të jemi sinqert, edhe SPAK-u nuk do ishte ky që është, nëse nuk do kishte mbështetjen e tyre. Sepse edhe politika jon do ishte vënë para siç i ka vënë para 30 vjet. Rresht. Tani, e fundit, ju tha që duhet një lëvizje shumë e fort për policinë. Letikin dhe ata që do të janë pranë, unë po tisha ai që do merre vendim për një natë të nesërme, do i kisha zgjësuar 20% të policisë së shtetit pa asnjë problem. Do shkarkoje drejtorin e komisariatit? Masivisht. As nuk do mendoj asnjë gjë. Mbesoni, ajo historia që po të ikin këta që kanë përvojë, jo asnjë gjë, asnjë nuk e ka filluar me përvojë. Më mirë një pa përvoj, po i pastër dhe i ndershëm, se sa një me përvoj, po që i shërben djallit. Blenko për gjyqësorin? Gjyqësori, pësoj një...